Qysh i mashtroj një mësuese këta bëjq? Dikujt i kishte marrë 250 euro, dikujt 150 euro, a këto gra i kishin futur bashartet e tyre që... A mi nga ka për ta supa, një të gjona, vish për i qashtu qysh nuk i kemë paramendu. Njëta djoft arrestuar sërish për këtë vepër penale. Është arrestuar arsimtarja Gjulfi Dane Morina nga Peja në ndyshimin se ka mashtruar disa bëjq. E njëjta është suspendu edhe prej punës për 6 vjet. Por qysh i mashtroj një mësuese këta bëjq? Kjo mësuese pra është thirrur në emër si menaxhere e një OJQ-s. Emri OJQ-s pra është një jemi pjesë e botës. Unë sot kam siguruar akt akuzën e krejt kësaj lande. Pra bëhet fjalë për 14 persona, të cilët kanë dëshmuar pra edhe në prokuri, lidhur me mashtrimin që u ka bërë kjo mësuese. Po qysh ndodhi krejt ky mashtrim? Kjo mësuese i kishte premtuar këtyre bujqve se do të asiguronte nga një sere si donacion pra përmes kësaj organizate. Por si pasaj, aplikimi për të marrë këtë donacion dallonte nga aplikimet e tjera, për faktin se mësuesja në fjalë u kishte kërkuar bujqve një pjesë të pagesës para prakisht, ku ato para do t'i dilnin mësueses në gjiro llogarinë, me arsyetimin se do t'i duhej pra për transport dhe për montimin të cilin do t'u abën të seret në secilin vend të tyre. Shumë aparave që kishin paguar këta bujq ishin të ndryshëm, varsisht nga madhësia sereve që kishte me u vendos në ato vende. Pra dikujt i kishte marrë 250 euro, dikujt 150 euro, dikujt tjetër 125 euro, pra për 14 persona gjithse i kishte marrë 2525 euro në emër të donacionit. Vlente theksohet se mësuesja në fjalë kishte thënë se përfitues e këti donacioni do t'jenë vetëm gratë, pasi që donacioni ishte për gra, për që aplikuesit mund të transferonin parat në emrin e tyre. Pra, këto gra i kishin futur bashartet e tyre që të aplikonin në emrin e tyre për të marur se cili prej tyre nga një sere. Pra, parat i kishin paguar, ndërkaq seria nuk u ishte vendosur asnjëherë askund. Kur të dëmtuarit kishin kërkuar llogarinë nga mësuesja në fjalë për seret e cilat nuk u kishte vendosur askund, mësuesja i kishte thënë se të hollat i kishte arsituar se i kishte shfrytzuar për shërbim mjekësor të saj. E për krejt këtë mashtrim kishte mbetur i habitur edhe drejtori shkollës ku ishte si mësimdhënëse Gjulfi Dane Morina. Ta ndjekim bisedën që kisha sot me të. Falloj, më tërgullin, një kam nga ka për ta supa, një dë gjona, vish për i qashtu qysh nuk i kem paramendu. Qa u morë mos në kuratorë dhe jo ka qenë punë private që ka kryja jo masërarit të cimi. Na veç mui me tërgu performantën e saj që ka punu të na. Ma te për s'kem kullu informata, shtes jo ajo, dhe të rjarë si imi të ka marrë masa, ka suspendu 6 mui. Dhe ashtë më ashtë të suspendu, më hapi parë, asaj dhe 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 timet. Këtu që aja si më simbran se i ka majtorët me regullu, më luna, forësat e veta, se aja ka pas një paralele intenzivë që i kam su këtë kategorinë e fëmijëve që janë të jazdecuar dhe moshë të shtyër, se më intenzivë e qujtë. Kështë është komuniteti të rame gjitha dhe ashkali. Edhe me ta ka punu që sa vite me radhë, tash aty i jashtë procesit, si mërë që ka ka bote, ka bote, nuk në interesonë. E për informacionet më të reja lidur me këtë rast, unë kam biseduar edhe me zëdhënësin e prokuris në Pej, pra Shkodra Nikshin. Qfar mashtimi? Njëta dyshohet se në cilësin e një menagjere të OJQ-s, ka vërë në lajtitje disa bujq, me pretekësi se do të fitojnë subvencione, duke përfituar shumë atë konsiderushme para për tyre. Jam me parë prokuria familjore në Pej për këtë që është e kanë ngritur akt akuzë dhe ka dëpunuar në gjykatën familjore në Pej, ndërkaq njëta dje është arrestuar sërish për këtë vepër penale, ku ka viktima të reja. Nikosisht shfrytëzojmë rastin që përmes mediumit tuaj të bëjmë thirrje të gjitha viktimave të kësaj çështje, të paraqiten në prokurinë familjore në Pej, tek prokuroria çështjes, në mënyrë që të pranojmë informata shtesë për këtë çështje ku janë duke bërë veprime hetimore, e njëjta zgjidhet në ndalim 24 orësh, është duke përfilluar kërkesa për caktimin e masës së paraburgimit dhe nikosisht aktvendimi për fillimin e hetimeve që kjo çështje penale të marrë. Çfarë për ju do bëhet fjalë mashtrimit? Bëhen për ju disa vjesore, po për këtë çështje duhet t'jemi rezervuar për shkak se mundi të ndërtojë hetimet, mirë po ajo është relevante se si prokuroria dhe policia e Kosovës jemi duke ndërmarrë gjitha masat e këndshme.